Ishim në sulmin e port. Enrico, kjo është e kam. Edhe kalum në sulm. Enrico, si po luajnë deri tani? Besoj edhe kjo, unë them janë minutat e fundit, skuadra kërkon një lloj shtyse. Jo, jo, se për të fituar e kuptova, jo, kërkon një lloj shtyse që kanë vënë dorën zemër kundërshtar. Po japin maksimumin e tyre, besoj. Paka shumë kualitet, jo kualitet, po maksimumin e tyre e din, nuk besojnë edhe sikur një surprizë shumë e madhe, nuk e di, një rufen qiell të hapur nuk mund ta përmbysësh dot. Spanjën në arkun kohë 3 minuta, nuk e kanë bërë ekipe më të mëdha, ekipe më solide, më kompakte, që besoj për ta bërë kjo Shqipëri që për së vërtetë gjatë gjithë lojës nuk është se tregoi diçka që duhet të të vi keq. Nuk po them në aspektin si tifoz, po flas në aspektin se si duhet ta shikoj një analist. 7 metra larg portës, nuk shkon gol. Ky besoj se maksimumi, Erla, jam plotësisht dakord me atë që fituam shumë eksperiencë, për mua ekse ishte kryesoria që fituam përveç asaj vlerës monetare 2 apo 3 milionë euro. E bukur ishte gjuajtja, gjithsesi. Ishim pranë, u drithëruam pak, ishim pranë një goli të mundshëm, nuk ishte gjuajtje e keqe. Po, ishim pranë festimit. Ajo është goditja më e keqe që mund të ndodhi nga një sulmues tani, ç'është e vërteta. Ishim pranë festimit. Po, ishim pranë festimit. Në pozicionin që ishte shpendi tani. Në pozicionin që ishte duhet ta pastoi te tjetri pranë. Po ishte i rrethuar, s'kishte shpendur. Po, ishte topin. Çojti ti që është bosh. Po shpendi po voluaj me Spanjën, më shpendi. Jo, po e të njëjtën. Po pse për çfarë po vetën europianit lush me Patosin? Me pra, me gjithë respektin për Ballsin. Po pikërisht pra, qartë. Për Spanjën vetën europiane marrë mirë. Ja mal. Ç'është ky justifikim? Ne nuk kemi, ne jemi vend i korruptuar se janë ca të tjerë aty që ta mbajnë neve nga jashtë. Neve nuk na punon kontarja se po pulojmë me Spanjën, ti bëj lojën tale më zotre. Ç'lidhje ka me kundërshtarin? Kundërshtari dihet që është i fortë. Duhet me na dal Pelazgët shqiptar tani me na tregu se çfarë është Spanja. Po jo, pra e dim këtë po them. E kemi parë Spanjën kur i merrte të gjitha skuadrat përballë. Jam i dakord. I hoqën topin në Spanjë, se cila ishte duke shkuar drejt portës tonë. Me vrull madje, jemi përpara një aksioni interesant tani. Komentoje pak të 3 minutë në fundin ta kalim. Bravo, e bëri një Rabona. Okej, kryqëzojmë gishtat për gol. Marsi rulet, po mundohet ai ta rulet e zgjidhur. Kush ishte Enrico? Oca, oca. Rulet në bërja Aslani, ta e një mbi të Aslani. Pasta kësh, Lamina Mali, kësh gjumë të militarve. A i që është për masë e budgeti mbrojtë e Shqipërisë. Luaj në zona shumë të vogla, shumë zonat ngushta, edhe Spanjollët e kanë këtë mundësi. Enrico. Dhe një minut nuk besoj se do të cilë gjëkë. Jo, jo, dalën se kemi shpresë derin fund. Ela, sintersi, po ta bëjmë një lojë analizë sintersi. Besoj, dhe ne ishim që vidhim shumë koshqent që po luim kundra tre ekipeve më pak në top kaqe më të mira në to vitet e fundit, realisht. Ja po shikosh Kroacia, po mund Italia ka shkuar vetëm tre. Po në tërësi me futbollin që kemi treguar, po ti bazohemi mesazheve të juaja, për futbollin që kemi treguar dhe për nivelin e futbollit që kemi rrit, realisht jemi të kënaqur, se mos ta bëjmë çdo gjë zi, se po na duket sikur se ne ishim gjithkohëjën që po të merrshim një pikë, do ishim të kënaqur, edhe po dilshim të papik, prapë dishim të bëshim. Do bëni pyetje se ti je profesionist dhe je akoma aktive dhe turoj të kesh karrierë akoma gjatë, ju e keni probleme dëmtimet. Tash, qoftë ti do ishe pjesë në vend Strakoshës. Ta bëj pyetjen e hapur shumë. Do ishe përballë Spanjës. A nuk do ishe më i karikuar e marrë të mira? E di që mund të humbësh, po do humb si gladiator o burr. Nuk po bëjnë lojë më zotrin. Se ne us po them se nuk fiton me Spanjën. Po kjo pra është nëse s'ke përgatitje mentale, ti je i mpir nga gjithë trysnia, nga projektorët, kamera dhe nevoja për të fituar dhe për mos bërë gabime. Ajo të mpin. Nga kush vjen përgatitja mentale? Fal, që po ndo bëj si pyetje. Është normalisht sportistët profesionist kanë në mëngjes përgatitje fizike, gjatë ditës kanë përgatitje teorike, në vijim kanë përgatitje tekniko-taktike, në fund të ditës kanë përgatitje fizike. Po eksperjenca e tyre ndeshjeve? S'kemi atë elementin mental se kemi para. Nuk futet. Ne kemi si motivimi, por është motivimi është tjetër gjë. Por përgatitja mentale për dinamikat e lojës është tjetër gjë. Përfundoi ndeshja Enrico, Eda, Shpendi, Kandri. Sa gjynov që nuk e kap atë bazën ti. Kur e kam parashikuar këtë studio era që do të dalim më kësaj në 2016-ën, analistët me komente me adresa fallë sot thoshin që nga i çmendur. Ja ku e keni, krenoni me 2016-ën për sa i përket arriteve në finale. 3 pik, mundëm Rumani 1-0. Mirë, ishte dhe grup tjetër tani. Ishte, ky ishte grup ferri. Po kishte diçka, atëherë ti mbroshe shumë më mirë, mendoj, ishte shumë një aspekt mbrojtës. Pësoje në minutat e fundit që e ka pas gjithmonë traditë Shqipëria të pësonte mbas minutës 80. Në dy përveç ndeshjes me Zvicrën që e humbi Cana nëse zgaboj me të kuq dhe Gashi me rastin e humbur, por në aspektin e pikëve po kemi. Fituam mjaftueshëm, nuk besoj se edhe në ëndrrën tonë në Burg ishim parë fituese Shqipërinë. Pastaj si thot Birja, ne e dinim kush është ajo,
ne dinim dhe që dilnim gjithë në për studio dhe thoshin, ose dhe thoshin, që do rajmë Italin. Kroacia po fitohme Italin. Ela, në aspektin e pikve jam dakord me Nerikon që të 2016, okej, kemi. Po në aspektin e lojës, realisht, po kemi bërë futbol më të burë, kemi shënuar 3 gola, gjë që në 2016 vetëm një gol shënuam dhe morëm 3 pikë. Në aspektin mbrojtës jam dakord, po kemi mbrojtë shumë mirë, kemi qenë fanatik, kemi mbrojtë mirë, kemi pas lojtarët në atë kohë, por në futbol që kemi organizuar sulmus në të paktën në këto të rëndeshe, realisht kemi bërë jashtë zakonisht shumë një, se mos harrojmë, kemi shënuar dy goljave, me që e kishte ke Maci i legve Enrico, Guardiol, mbrojtësit më të shtrejnë në botë. Vedëm një sekundë, se po më thotë regjia që e kemi Ervin Baku në ndërkajqë në lidhje Skype, nga stadiumi direkt, Baku, e prisje të...